Edhe sa janë, edhe 5 o zoti më. I shova e bojm peshku funit, iku, iku. Maroj, iku gjithçka. Uri za çuna, mirë se vini te kjo video re. Sot jena me çunat, Sajmin edhe Florin. Kush je ti? Playship. Ja, këtu jemi me Playshipin pra dhe me Segment Djalin. Ja, këtu i famë shumë, më njofin tërë. Po, le, njofin tërë Playshipin. E sot kena me boj sfido që una do mundohemi të fitojmë në Storm. Dhe le të vazhdojmë me videon. Okej, okay, t'ju a shpjegoj edhe këtyre që po na shohin. Do shkojmë këtu ne. Këtu ku jepet edhe jetë edhe shield edhe do mbyllet zona, do mbyllet, do iki i fare zona, do iki pëlesh, ne do jeni mi akoma këtu dhe do e fitojmë lojën. Shpesojmë ta fitojmë lojën. Beto. O hajde lu i qy, cek, mori i qy, qyrek. Okej, pritëse më duket ka njerëz dësaj? Po, ka sa dush. Oho, erdi tër lagja këtu. I bëra nok me dy FPS. I bëra nuk me 2 FPS. Ka njerëz mrapa? Jo, vetëm. U, harrova, unë hajde një këtu, opa, alla. Pritë se do dhe këtu. O s'kam as një arë, dhe vidje. Prit, tregoj shokot, dhe. Janë poshtë, apo si për? Ku e ka këtë tjetër? Një ako është tjetër? Ku? Ikën. Aj, ops, po ipi do të fuck. A ja tregoj shokët. Tregoj shokët, re. Ure ma qok. I tregoj shokët, ku i ka? Ore, shokët e këti që kanë këta dy? O njerës, dishet ju mërë paloshë, që një të bëhë? Yes. Ta qenë këtu, o, po kap nga dy më, o, shpejt, tu brenda, vartë. Ua, nërshqyu për zotin. Ajde, o, fuck. Disha, unë nuk. Aje tu ka, po Flor. Shëro, o, pal, se vdishe. S'kam. Qa s'ke, ure? S'kam që shëro. Betëm njeri. Po, nuk, që edhe në gjesh për kapesh ti. Mjep një gje përshërua, lo. Hajde, mjep një pesh mu se jam gati me ikun. Por ti, qale. Un i dhash pesh shnumbit. Ma jepi një. Me këtë o flër. Opa, 17, o të... Ku e zula një, du të cila ti. E zën 3 që mos të lasi. O! Iku prapa. Na vdish Flori. Ta. E, ata... Ua, i ka përlesh, 13. O, bobo. Kush ka pesh, me e. O, rap, Flori, dëshmor. I shkret. Cer, do bi jo, Flori. 28, 27, të quna, i ka. 14, uuuu. I kam plan, i kam përlesh. Ua, i ka përlesh. Ure, pëse me në bëndi gjithë. Mos shfutom, mos shfutom. Ok. Unë do t'kisha ashtu, o, unë do t'kisha ashtu. Unë disha da në kemë. Sa është arta, shife një qik? Jo, plak. Ata janë tu në aprit për ne më? Apo pas ka koma njërës? Ja, në të më dhjetë. Ua, mikë në shokë! Shi qa merë, putë të dhjefësha. A të dhjetë. Imagino të destën. Po, artë mos gjithë se do të dhjetës. Po, atë të dhjetë unë i kam arë të. Jo, u mora një 10 copë nga to. Ure, pse mi keni lënë tëra këtu, o burse do nga trojëm unë? Vajlje është atë qatash. Edhe... jo, 8 veta. Ua... I ka përlesh. Aj. Ja, prisa qko i zet. Aj, të mtishë, o që... Sa të shto kjoj rozë, jo sajk? Nja... Tiri rozë. Aj, se mtishë, o mtishë. Me të kitin aty. Ua, i ka përlesh për zotin. Merë dhe një, jo. Merë një pesh pasaj përdojnë me të kit. Merë një pesh pasaj përdojnë me të kit. Prit, avash. O, do të deshë të
Edhe sa veta janë, ma komentoni që kloj në burë se jam këshu. 7 veta, 7 veta. Misha da me të gjithë në shumë këta. Ua, për zotin. Ka pe një screenshot hartë në saj. Apo se ka së shqip një do. Da një pështë të marrë me me të kitë më shumë. Da, ta bu. Po e bën nga loja, e bën nga loja. Okej. Ka dërgoj një. A ta ha këte? Apo s'kam ko? Jo, jo, ha një pesh pasaj ata. Oke, përdoj. U zjarë fare, e, po zona qika e madha akoma mërbur. E, na fiko poqat. Dhe, t'kishim shumë pesh që pasaj ata. Po, po. Përdoj prap me t'kit, përdoj vetë me t'kit, vetë me t'kit. Përdoj me t'kit, da tani. Prit, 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 prit. Po të shkesh t'alli tani, tani, me t'kit, se t'kit. Wow. Edhe sa janë, edhe 5, o zoti ma. Edhe 5, 5. Isha dhe e bojmë. Ua, ngella tu pa hartën për zotin. Rip, rip, rip. Sa që kërështë 10? Një, dy të mbu. Ec, edhe sa janë. O, bo, bo. Edhe 5, edhe 5. Isha dhe janë kundra gjithë. O, fuck. Mos, mos! Edhe një këto. Ku? Shko, ajde këto. Ora, kur të ndi që Flori mëse prek. O, ardë, shpëto, o, ardë. Jo, mëse shpëto. O, a. Ecë, e fiton, dhe për fiton dhe taj ikë për i tete. Ke plot pesht. Po, meri gjitha ato lëri këtu. Po pra, po mi ishni këto, sak, mi ishni këto. Këto bdo ishet. Wow, wow, dish Flori tani na nderoj, shi sa budalliqe ka futa ti. Material e veta, ose kisha gjithë tjetër. Po nuk bizijet jo, por qatë bëndu. Po a iku dhe sajku. Ichi vet, ichi vet. Orë mirë pishë të ndi i futi të të tjerë. Eres tjetër, po s'fitu me bëjmë këshu. Ju dy shkoni a ne. Por jo mësia, mësia të gjokotë, saj që s'ja të ndë. Po e, po e shpëtova dhe. Po e lesht ka makinës vetë. Kështë shatë për ekipë, e ekipë atë, e ekipë atë. E o, nuba, që bëni? Mekëm. Kuj lemër pa? Disë, ati disë. Rani, okay. Ke plotë. Onë shpëto, o, po kam nga 5, oar. Hallë, u rikë tu, oar, hallë. Me peshit e futit. Jo, jo, njësë është. Ua, hargjova kotë. Sa të vejt e 10. Jo, 70, 70. Hanga, jo, hanga i vokli. Prit, sa të vi? 70? 70. Në pje. Pas këshu, po për drit, qatë e mi, kisha 15 copë. Qa kishin, qa kishe? Dej. O, dhe të 4 veta, më. Bo be? A, jo. O, do, pje. A, do zoti. Prit, prit, prit. Vre, po s'kam bendit gjithë. Qilo, kap pesh, kap pesh. Po s'kam ku kap, prit. Provo të kapësh pesh, kuartë. Kam nga ta të vejgjë. Ua. Me nga ato të pesh, kuartë. Edhe 5 kam, po s'kam ku i me i kapë, se s'kam ko. Po i dhe aty s'ka gjithës. Ndo shtë ta. O vdua pesh, pa mundu të fitojnë, s'ka ku pesh i. Ito, ito. E shë pa mundu të fitojnë, shë pa mundu të pesh. He, cëtë djefësha. Edhe 3. Po shë pa mundu të fitojnë shure. E ke me nduën e jetë. Ure. Është e mundur, është. Edhe 3 veta. Ngelin një pesh këtu në fund. Ma duhen pesh për tërë fisin. O, puto da, më të gelin 2 veta në fund. Sa të delë do, vetëm për të gelin 5 milion pesh. Hec më të lutem, dzirë i pesh, ko burë. Pesh ku funit kë. O, pesh ku funit. Pesh ku funit. Di, provo të kapësh. Po që s'kapë e burë, lesht e curit. Ti e vendë gjysha të. Ke pantaj, po, po. Dead. Dead. Diqa. 3, 2, 1, go! Mirë, hi, kik, kik, shpit. Wow.
Po hesh nga, po hesh nga dy tash. Mos i afro, merri ato Osaik, merr ato që hidhesh. Jo, merr këm. Merr ato mos t'i kem kshu pengesëm. Lele se dhe i kemi helikopter. Hajt, kalosh bukur. Goodbye my friend. Flori pse s'po fol? Po shkum i zën. Ke dalin pesh no? Po, po dalin. Besoj. Të se në, të se në sa bandeja shë. Po Flori. Flor nubi. Imagino të ngjesh interneti këtu se ka që shpar që bonoze. Da po këtë da, se uja është një nuba të lartë sejtë. Zbrit, zbrit, o Flor, zbrit. Zbrit, o Flor, zbrit. Nga vrahë. Ere, zbrit, ere, nuk. E pa ndihqim helikopterin. Ru, ru, se ke kemë mbrapa. Ja mbrapa. Mos! Ha, zdiq Flori, thashtë të vdiqet ju, pa. O trëmba. Shpejt, shpejt, lutem. Po mbarojnë peshqit të qunan, ja, 8 cop kam. I ka ratiso, sejtë, janë të forë. Po quna, shpejt, ma, në nderoni. Ika se gigiks janë fort, ishin 3 veta, 4 se. O quna, po mos na flishni më. Ke bëndajë, që kjerë. Vaj se vrall se, i se dhe të. O bobo, vdisha, vdisha. Edhe 3 peshqit e funit. Po me t'kita, s'kem me. I marun. Aaaa! Mos! Mos, mos, mos! Ka ndihë ratësën. Mos! Vdisha e tjenu. O Flori, o Art, janë tre të fundit. Peshku funit, peshku funit, iku, iku. Maroj, iku gjithçka. Mos, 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 do qaj tani. Janë tre të fundit, vari lesht. Vari lesht, iku sfida për lesht. Flutero, flutero, pa, flutero. Fuck, dolem dytët këtër, ishin skuadrë, oke. Okay. Ok, që në shpesit duke të pëlqy kjo video, doni me e bo fiturën një shrethi, por ishte e pa mundur si shepat, na iku zari. Shumë e vështirë. Po pra, na iku trunja që në, kena një pritë sa orë, kena 2 orë recording, o zëti më. Wow, që në sajnë alodhë. Ok, shpesit duke të pëlqy kjo video, bëni like, subscribe, share, video të shok. Këta shok të mi i keni në description linqet e kanaleve tyre. Shihemi në video tjetër.